Ajo që kaloi i mbaroi, të mendosh rreth së kaluarës, të jetosh me të dhe të prezentuash në të, e të dëshpërosh nga të këqijat e saj është menduri dhe vrasje e dëshirës për jetën e tashme. Tek të menqëri fletit të së kaluarës shuhen dhe nuk transmetohen që të përsëriten. Ato mbyllen një herë për gjithmonë në burgun e Harresës duke u lidhur e shtrënguar fort që të mos dalin kurrë. Nëse kujtohesh, kjo s'të jep gjë veç lodhës e smundjes psiqike. Dhe mos e bëj kaq se nuk rrihet dritë nga ato kujtime vrase. Përkundrazi, ato sjellin e mbjellin mendime dhe ditë të prishura që shpijejnë drejt humbjes dhe shuarjes. Më shiroje dhe mos i bëj padrejtësi vetë vetës. As mos ndërmend një hap të tillë sepse brengosja e tepër nuk ta kthen atë që kaloi. Por as shqetësimi i madh nuk ndihmon të shënuarën. Mos jeton në ëndrrën e kaluar as mos rri në hijen tradhtare që humbet shpejt. Zgjoje veten ka gjumi që të lodh.